Zyrtarisht ku vendi nis procedurën për zgjedhur të parin e shtetit, PS vendosi 16 majin si datën kur do të mbahet raundi i parë i votimit në parlament për presidentin, por opozita nuk mori pjesë në votim duke kërkuar të mos jetë fasad në këtë proces. Në konferencën e kryetarëve palove ju lako deri më 15 maj për kandidaturat. Grabitën mbi 10.000 euro në filialin e një banke në Koplik, tre autorët janë arratisur drejt malit të zi. Nën kërcënimin e armës dhe të maskuar, ata morën shumat e mbledhura në sportelet e bankës dhe u larguan me një Benz dhe në bajz i vun flakën. Më pas rrëmbyer një tjetër mjet me të cilin janë larguar drejt vendit fshinj. Biznesi i kriptomonedave po lulëzon ilegalisht në vend. Autoriteti i mbikëqyrjes financiare e pranon se deri tani nuk ka dhënë asnjë licencë për këto aktivitete dhe deklaron se nuk i ka kontrolluar me pretendimin se është tregi pa rregulluar. Opozita jep alarmin në Komisionin e Ekonomisë duke kërkuar marrjen e masave për të ndaluar pastrimin e parave. Shtrentimi i tesës nga rritja e çmimeve ka shtuar probleme të shëndetit mendor tek qytetarët. Psikologët thonë se së fundmi janë dyfishuar vizitat në klinika. Të rinë e personat në moshë të mesme janë ata që po shfaqin më tepër shqetësime. Problemet nisin me ankthin e vijojnë me depresionin dhe çrregullime të tjera të sjelljes. Tifozët që do të vinë në Tiranë për të ndjekur finalen europiane më 25 maj, do të duhet të paguajnë deri në 2 milion lekë të vjetra për një natë në hotele. Çmimet janë rritur ndjeshëm, por gjithsesi shumë pak dhoma kanë mbetur të lira. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.